Për të vdekurit përveç se në sexhde, a mund të bëjmë dua edhe në vende tjera, domethënë pa avdes, tu nejt, tu ec e kështu me radhë? Po, lejohet të bëjmë dua si mrena namaz, ashtu edhe jashtë namazit. Mrena namaz për shkak se je në namaz, duhet me avdes. Jashtë namazit ban me bo dua edhe pa avdes. Mund të bësh dua në dhomë, mund të bësh dua rrugës, në makinë, tu ec, Kudo qoftë, përveç në ato vende ku ndalohet duaja siç është banjo ose vendi ku kryhen nevojat fiziologjike. Në vende të tjera lejohet. Lus Allahun azze që të bëjë prej atyre që je i kujdesshëm ndaj të vdekurve tu, ti po ashtu t'i mëshirojë të gjithë të vdekurit e muslimanëve. Na bëftë Allahu prej atyre që nuk i zhgënjejmë të vdekurit dhe nuk i harrojmë kurrë me dua. Po ashtu kur të vdesim na, Allahu na mundësoftë me lanë pasardhës, pasardhës të cilët Kanë me dhonë sadaka dhe kanë me u lut për neve. Amin.